Në Durrës Vijon vaksinimi anti-Covid, tenta ngritur në sheshin Liria në funksion të këtij procesi është hequr, ndërsa po vazhdon fushata Shqipëria buzëqesh. Referuar të dhënave zyrtare në Durrës, personat mbi 65 vjeç I kanë marrë dyja dozat e vaksinës. Po kështu edhe personeli mjekësor është vaksinuar plotësisht. Ndërkaq, në ambientet e shkollës artistike Jan Kukuzeli, konkretisht në sallën Black Box, mësuesit po marrin dozën e dytë të vaksinës AstraZeneca. Operatorët turistik dhe punonjësit e fasonerive kanë marrë dozën e parë të vaksinës Sinovac. Aktualisht po vaksinohen personat mbi 55 vjeç, si dhe 50-vjeçarët që kanë sëmundje bashkëshoqëruese.